Pronari companii se kolug dhe Kosova Tex, zotri Lazim Destani, i cili ka shtrir biznesin e ti edhe në Kosovë, me një ceremoni solemne ka pritur në hapsirat e fabrikës Kosova Tex, presidenten e Kosovës zonjën Atifete Yahyaga dhe drejtorin e misionit të USAID-it në Kosovë, James Hope. Delegacioni ka vizituar ambientet e fabrikës Kosova Tex, ku është njohur me punën dhe kapacitetet prodhuese të kësaj fabrike. Ata u pritën edhe nga afaristi i mirë njohur shqiptar Lazim Destani, pronari kompanis ekolog dhe atë Kosova Tex. Televizioni Koha kanë ndjekur nga afër vizitën e presidentes dhe përfaqësuesve të USAID-it. Pas vizitës që i ka bërë ambienteve të fabrikës, presidentja e Kosovës Atifete Yahyaga ka thënë se është aty për të mësuar lidhur me mundësitë e punësimit të grave në këtë kompani. Yahyaga ka bërë të ditur se presidenca, USAID-i dhe Kosova Tex kanë lansuar bashkërisht projektin për fuqizimin e sektorit privat, po ashtu edhe për fuqizimin e grave në fushën e ekonomisë. Këtu na u tregua për të gjithë punët që bëhen, dhe ju them të drejtën u impresionova me gjithë punën që bëhet në këtë kompani. Jo vetëm për Kosovën, por edhe për rajonin, ka thënë Yahyaga. Si pasaj, Kosova Tex është një tregimi suksesi dhe inkurajues edhe për sektorin tjetër privat në Kosovë, se si duhet të punohet dhe të plasohet i gjithë prodhimi jashtë vendit. Përshëndetje të gjithëve, sot kam ardhur këtu së bashku me drejtorin e USAID-s për Kosovë, për të vizituar Kosova Tex-in këtu dhe për të lansuar bashkarisht projektin për fuqizimin e sektorit privat, po ashtu edhe për fuqizimin e grave në fushën e ekonomisë. Neve patëm një, ta themi, një program që në trefut për gjithë punën që bëhet këtu në këtë kompani, nga ana e saktë të Destani. Dhe t'ju them të drejtën, impresionova lidhur me të gjithë punën, jashtëzakonisht të mirë që bëhet në këtë kompani, që është shembull i mirë, jo vetëm për Kosovë, por edhe në rajonin edhe në gjyrë. Veçanërisht që dua të them që është një tregim i suksesit dhe inkurajues edhe për sektorin tjetër privat në Kosovë, se si duhet të punohet sistemi i punës dhe veçanërisht në plasimin e gjitha prodhimeve të tyre jashtë vendit. Dhe arsye kryesore që jemi mbledhur të gjithë këtu sot është për këtë projekt dhe të partneritetit publiko-privat që të shfrytëzojnë aspektin më të mirë të mundshëm fuqin punëtore të Kosovës që ka, sepse ju e dini shumë mirë, sepse Kosova ka ende probleme të konsiderueshme sa i përket shkallës së ulët të punësimit, veçanërisht tek të rinjtë dhe të reja të tana, por veçanërisht nga 50% e popullsisë tonë që është gratë dhe që janë vajza, që neve atë potencial duhet ta shfrytëzojmë në zhvillim të gjithë mbarshëm të vendit tonë, që kjo është ndërlidhur me shumë arsye të tjera. Neve duhet të orientohemi si shtet dhe si institucione vendore që të sigurojmë një bazë të qëndrueshëm të zhvillimit ekonomik të vendit tonë, duhet të asigurojmë një bazë të qëndrueshme të gjenerimit të vendeve të reja të punës për qytetarët tanë, dhe vetëm kjo na garanton jo vetëm qëndrueshmërinë e shtetit tonë, por kjo veçanërisht na garanton edhe procesin integrues të shtetit tonë kur neve kemi përcaktuar përmes proceset e integrimeve evropiane dhe euroatlantike. Dhe veçanërisht inkurajova të shoh projektin që neve bashkarisht kemi realizuar me Kosova Tex dhe me ndihmën edhe për krajin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të USAID-s, që ka për fokus të veçantë fuqizimin ekonomik të vajzave dhe të grave dhe grupeve të marginalizuara, veçanërisht në zonat rurale, që neve kemi ende punë të bëjmë jo vetëm në edukimin dhe shkollimin e tyre, por veçanërisht kemi punë të bëjmë edhe me fuqizimin ekonomik të tyre. Këtu i kemi 20 gra për tyre që janë duke marë programin tyre që janë një potencial jashtëzakonshëm, jo vetëm që do të shfrytëzojnë për trajnimet e mëtutjeshëm të tyre, por edhe për punësimin e tyre për brenda kësaj kompanie, por që do të jenë edhe për shfrytëzimin e mëtutjeshëm të tregut. Ju faleminderit.
Ndërsa, afaristi i mirë njohur shqiptar Lazim Destani tha se bashkarisht me presidencën e Kosovës dhe USAID-in u bë një projekt i cili do të bëjë të mundshme që të punësoj shumë njerëz. Destani po ashtu ka shtuar se projekte të ngjashme me USAID-in ka realizuar edhe në Maqedoni. Para një vit e gjysëm, i cili ka qenë shumë i suksesshëm. Projekti atje ka qenë me një fond të përbashkët me USAID-in dhe kompanin Ekolog me Selina Tetov. Aty janë formuar mini biznese të grave, të cilat tash kanë arritur sukses në biznesin e tyre, ka thënë mestierash Destani. A i ka shtuar se do të vazhdoj edhe në të ardhmen me projekte tjera me USAID-in. Do isha të përshëndes për para zonjën Jaga, presidenten, cila sot muar kohë të ta vizitoj këtë fabrikën tonë. Po ashtu përshëndes edhe përfaqësuesit e USAID-it, ku me të vërtet bashkarisht formue që të bëhet një projekt i tillë, ku ki projekt besoj se e bën të mundshme shumë sikur çka është fol se ka nevojë, kemi njerëz shumë të nevojshëm për punë, projekte të ndryshme ne kemi pas edhe në me USAID-in në Maqedoni. Para një vete gjimësi ka qenë shumë i suksesshëm, ku aty projekti ka qenë me një fond përbashkët me USAID-in dhe kompaninë Ekolog me Selina Tetov. Do thotë aty janë formuar mini firma ose biznese të vogla të grave, ku ata pejë tash se nisë të bëjnë punët e veta. Njëjtën, folat pak më para dhe me përfaqësuesit të USAID-it, të vazhdojmë, jo vetëm me këtë projekt që është sot, po të vazhdojmë edhe me projekte tjera, si ai shembull në Maqedoni, ku ne kemi një rini shumë inteligente, shumë të dashur të punojë, po duhet të qilim derët të jepet mundësia. Pra, bashkarisht me këto projekte mund edhe të ndalet edhe hovi i mendimit që një numri madh mendojnë se vetëm në Perëndim mund të punësohet. Kjo ishte ajo makryesorja, për ndryshe, faleminderoj edhe një herë, po ashtu ki projekt t'ju përkra, edhe në veç USAID-it edhe kompanive tona, këtu veçanërisht me Kosova Tekst, një cila është njëna prej grupacioneve tona, edhe nga presidenca, ku me të vërtet ka një pozitivitet shumë të madhë. Ndërsa, drejtori i misionit të USAID-it, James Hope, ka shtuar se Kosova Tekst është një shembull shumë i mirë se si mund të krijohen shkathësit dhe njohurit e duhura tek gratë për t'i fuqizuar ato ekonomikisht. Great. It's fantastic to join Madam President and Mr. Destani here at Kosovo. Ishte një knatësi e madhe që të jem së bashku me presidentin e Kosovës këtu dhe me zotin Destani. Kjo është një shembull shumë i mirë se si mund krijohen shkatësit dhe njohuritë e duhura tek gratë për të hyrë, për të fuqizuar ato ekonomikisht. Mirë po është edhe një mundësi e mirë që ekonomisë dhe biznesi t'i ofrojnë ato shkatësi për cilat ata kanë nevojë. Support job creation. Kosova Tekst është prodhues profesional dhe eksportues i xhinseve me seli në Prishtinë, Kosovë, dhe është i specializuar në prodhimin e xhinseve dhe veshjeve të cilësisë të lartë. Realizimi i këtij projekti nxjerr në pah jo vetëm aftësinë për biznes të suksesshëm të zotri Lazim Destanit dhe kompanisë së tij, por edhe një karakteristik shumë e veçantë e që është humanizmi apo solidariteti i tij për të ndihmuar në çdo rast kategoritë ndryshme të popullatës për avancimin e tyre në të ardhmen.